Unë jam Marioni, banor i lagjës të njësja të fshatit Stagov. Domethënë dikon rreth para një 4-5 dite, një javë, është zbuluar një bombë gjatë punimeve ndërtimin e Kurullës, në afërsitë të lagjës, dikon një 500 metra afër lagjës të njësja. Me njerë pas zbulimit, organet kompetente i kanë marrë masat për sigurimin e vendit. Është një bombë e cila ka mbetur gjatë luftimeve luftën e dytë botërore, ka rënë nga aeroplani, dhe si e tillë është zbuluar. Është një bombë jashtëzakonisht e vjetër të luftës dytë botërore, dikon rreth 80 vite e vjetër, e pa eksploduar. Nuk ka pasur panikë në radhë banorëve për arsye të sigurisë së diçka. Policia kanë qenë gjithmonë vendngjarës, e kanë siguruar zonën që mos kalimtarët e rastit mos më shku aty. Gjithçka ka qenë në rregull. Tash jemi këtu me organet presim shpërthimin e kontrolluar të saj. Banorët sipas njoftimit nga ora 9 janë evakuuar tërësisht. Askush nuk është në lagje, edhe presim shpërthimin edhe të rikthehemi sa më shpejt në shtëpi. Përshëndetje, unë jam Toger Embroshenju, si komandant i stacionit policor Kaçanik. Ngjarjes ju edhe opinioni janë ndjeni që në këtë zonë përgjithësisë kemi pas të bëjmë me një mjet të pashpërthyer. Sot KFOR-i e kryu me sukses eksplozimin e atij mjeti të dyshuar, edhe sipas informacioneve që i kemi prej KFOR-it, qytetarët mund të kthehen në shtëpiat e tyre edhe vendbanimet të ndryshme që i kanë edhe bizneset të ndryshme që i kanë në zonë. Rruga është me pengesa vena për vetura të vogla, ndërsa me vetura të mëdha nuk kanë kurrë probleme për me dalë. Për momentin është gjithçka në rregull, nuk kemi informacione që ka pas ndonjë dëm pavarësisht çfarë natyre, kështu që kjo është krejt për opinionin për momentin. Nëse ka diçka shtesë, besoj që do t'jeni të njoftuar me këtë. Tash nuk kemi asnjë informacion për ndonjë të lëndum apo ndonjë dëm pavarësisht çfarë natyre. Domethënë gjithçka është në rregull, ka përfunduar me sukses eksplozimi nga ana e KFOR. The operation carried out by KFOR today is aimed at ensuring a safe and secure environment for the whole population in Kosovo. That's our mandate, and that's what we'll be doing until the end of it. Këtë të premte është bërë edhe shpërthimi i mjetit shpërthyes, i cili para disa ditësh është gjendur në komunën e Kaçanikut dhe thuhet se i takon luftës së dytë botërore, e që pikërisht këtu prapa meje është edhe vendi se ku ka ndodhur shpërthimi.